Përshëndetje të dashur nxënës, jemi në lëndën Gjuhë Shqipe, klasa e 7. Unë jam mësuese Irena dhe sot do të marrim një temë shumë të bukur, 14 vjeç dhëndër, pra një tekst dramatik shqiptar. Njemi si fillim me autorin, Andon Zako Çajupi, poet, dramaturg, patriot dhe veprimtar i rilindjes kombëtare. Ai lindi në sheper të Zagoris dhe jetoi në Egjipt për pjesë më të madhe të jetës. Por që nga Egjipti ai luajti një rol shumë aktiv në rrethet adetare, duke dhënë kontributin e tij për çështje shumë të rëndësishme pra kombëtare. Veprat e tij më të përmendura janë Baba Tomori, Pas vdekjes, Buri i dheut e të tjerë. Do të ndalemi tek vepra Baba Tomori. Pjesa 14 vjeç dhëndër është këputur nga komedia me të njëjtën titull e këtij poeti, pra Andon Zako Çajupin. Çfarë vë në qendër të kësaj komedie autore? Roli i gruas, se si ajo mban mbi supe gjithë peshën e punëve, punëve të shtëpisë, por edhe jashtë saj. Ne kemi thënë që komedia, me anë të satirës, me anë të humorit, vë në loj godet vese të ndryshme. Sigurisht përveç faktit që gruaja shqiptare pra është një viktim e këtyre mendësive patriarkale dhe të mykura, shikojmë që edhe disa vese të tjera të trashëguara në atë kohë vihen në loj, si që janë martesat në moshë të re. Komedia si lloj i tekstit dramatik. Është një tekst pra ku personazhet, duke u ballafaquar me vështirësitë e jetës së përditshme, zbulojnë dobësitë e tyre, por sigurisht veset dhe mos përputhen me realitetin. Ata shpesh përfshihen në situata të ndryshme humori që na bëjnë duke qeshur, por pas kësaj buzëqeshje ne mendojmë se çfarë fshihet dhe çfarë goditet pas. Përcillen në një gjuhë të thjeshtë me shprehje të folurit popullor, pra bazuar në të shprehurit popullor, dhe të gjitha këto në fakt kanë një fund të lumtur, pra komeditë përfundojnë duke qeshur. Unë do t'ju ftoja që ta dëgjojmë tekstin, ta dëgjojmë pjesën që unë kam shkëputur dhe do ta lexoj, por ta dëgjojmë me një qëllim që më pas ju t'ju përgjigjeni lehtësisht pyetjeve. Siç është midis kujt zhvillohet dialogu, çfarë e shqetëson personazhin ton kryesor, si përgjigjet personazhi tjetër, çfarë mendon Tana për ndihmën e të shoqet, kush e ndihmonte Tanën më parë, çfarë i propozon ajo Vangjelit, si përgjigjet Vangjeli e të tjerë. Ju ftojmë që ta lexojmë së bashku. Pamje e parë, burrë grua, është natë. Brenda në një od për të fjetur, Zoti Vangjel e zonja tanë bën hazër për të rënë. Pra shikojmë gjuhën dialektore që në fillim. Unë jam duke lexuar didaskalit. Didaskalit ju e dini që na ndihmojnë, na shpjegojnë ose na japin të dhëna për atë çfarë ndodh më pas. Në fund të odës ndrit një llamp afër fshatit. Afër shtratit. Vet elementi llamp na çon ne pra në kohën historike. Kur përdori llampa dhe na tregon mënyrën e jetesës së personazheve. Tana, ndëgjo burr, Vangjeli, çke i moj grua, jam sëmur, që kur, që thua, që them, ja them që jam sëmur, koka më digjet si fur, se ke shpësuar kur, po tani valë shpësove, më duket se uftohe, gjithë natën u zbulove dhe s'më le fare të flerë. Jemi në skenën një bashkëbisedim ndërmjet Tanës dhe Vangjelit, të cilët janë burrë dhe grua. Vangjeli i përgjigjet që kur thua, sepse e ka parë Tanën gjithë ditën të bëj punët e shtëpis, ajo është shumë energjike në fakt, dhe nuk e beson faktin që ajo është sëmurë në fakt, Tana, përveç fakti që lodhet, në këtë moment po shtiret paksa. Gjithë ditën që keshë bërë ti për bare për druzvete dhe qaje se nuk u fjete,
tërë ditë nga sqet dhe drek e dark bëj vetë. Gjithë puna për mbi mua. To janë fjalë që thot Tana. Shikojmë pak, gjithë ditën të shkesh bërë ti për barë e për druz vete. I referohet vangjelit, me ndësi sa e saj kohë. Se si burat pra, rinin gjithë ditën pa bërë asgjë. E ndërsa Tana, që përfajson gruan shqiptare të asaj kohë, tërë ditën nga sqet dhe drek e dark bëj vetë, gjithë puna për mbi mua. Pra jo vetëm që bën punët e shtëpis, ato që kanë të bëjnë me pastërtinë dhe të gatuarit, por bën edhe punë të rënda, ngjet qetë, konkretisht një punë që del në këtë varg. Përse të ka marrë grua, çfarë vëmë re në këtë dialog? I duket një gjë normale evangjelit që të thotë, përse të ka marrë gratë, merreshin për punë atë kohë. Pra gruaja shikohej si një mjet pune mbi të gjitha. Gratë për punë po janë Tana, edhe burrat të hanë dhe të rinë në atë ditë. Pra shikojmë ironinë në fjalët e Tanës. Mos më bën të godit, se zakon se harrova. Vangjeli tashmë nuk është më kaq i qetë. Ai ngretonet dhe se zakon se harrova ky varg, çfarë na tregon? Na tregon një rutinë të përditshme, mënyrën se si burrat silleshin në atë kohë. Sonte shumë të durova, nga hundas më heq dot kurrë, se nuk jam si çdo burr. Mendësia patriarkale e vangjelit në këtë fjalë del. Jam shqiptar i vërtet, do të bëj si dua vetë. Çkej që s'pushon duke qarë, nga unë çtë ligë ke parë, s'të kam lënë si të tjerë, vetën të shkretë të mirë. Nuk i ka kur nga fshati, e jas të shkoj nati, ngrevu të bjem të flem dhe këto fjalë t'i lem. Vemre një zbutje të personajit ton të vangjelit, do të shikoni se si gjuha standarte në shumë momente shkele dhe kjo bëhet me qëllim artistik, jam shqiptar, shtuar një ë, diku tjetër është hequr një ë, kjo bëhet me qëllimin e vetëm, që vargjet të dalin ashtu siç autori i ka menduar. Shikojmë pak edhe rimën, qarë, parë, tjerë, mjerë, rime përputhur, fshati, nati, flemë, lemë, e tjerë. Bjerë e fli, mua s'më flijet. Fol, shto të thuash val, do të më lësh dhe sot pa gjumë? Në këtë moment, vangjeli reket që ta dëgjoj. Kemi ara vreshta shumë. Të gjithat shtuheni kemi, si do zoti vetë jemi, si ne s'ka shumë të tjerë. Për vangjelin është mëse normale, sepse i gjenë të gatshme të gjitha. Sa që e ndyera vjerë, pra, rikujtëm një pyte që bëm në fillim, kush e ndimon të personajin ton, pas takatit pleqëris, bëm të punët e shtëpis, dhe kur kthehesh nga ara, gjeje darkën në përpara, po tani ç'të bëj më parë në vresh të jem andar, të bëj dhe drek e dark, tani s'mund se jam më plak. Plak, si plak, moj grua, po i ashtu si të dua. Të vi keq për mua, punët të janë të rënda. S'punoj do t'jash dhe brënda, puno sa të duash vetë, ara t'jepi me të tret, pra jepi me qëra. Kjo punë zbënë të kur, shikojmë pra shtimin e zanores ë. Po djali na u bë burr, ndaj të lutem, ta martojmë, erdi dita të gëzojmë. Ne pa nuse pse të rim, kur të kem nuse në ndim, punë të bëne në vetë, nuk rojmë me jetë, pse s'më fletë? Pra Tana kërkon që të martoj djalin i cili s'ësh vetë se 14 vjeç. Ajo kërkon që të marrë një nuse e cila do të vazhdoj të bëj punët e shtëpisë. Ç'të them moj grua, që dite me që fjalë thua, 14 vjeç djalë do të martosh? Sa jem gjallë, dua të gëzoj si mëmë. Ky ishte fragmenti i shkëputur. Shikojmë këtu disa fjalë, do më thonë, që janë dialektore. E gjithë pjesa është shkruar në dialektin tosk. Odë, dhomë, hazër për të rënur gati për të fjetur, qahe, qahe, nga sqet, punoj tokën me ndimën e qeve, për mi
për mbi, pra rënja e bashkëtingëllores B, çtë ligë, çtë keqe, vresht tokë mbjell me hardhi, e ndyera, e ndjera, I ka fjalën për vjerrën, takat fuqi, darkë në vaktin e darkës, ndarë në për arë, shikojmë përdorimin e apostrofit, I jap me të tretë, I jap me qëra edhe shumë fjalë të tjera të cilat ju mund t'i gjeni edhe mendimin e fjalorit. Atëherë, themi edhe një herë pyetje që unë I thash në fillim të pjesës. Midis kujt zhvillohet dialogu më falin në këtë fragment. Kishim një bashkëbisedim midis Tanës dhe Vangjelit, burr dhe grua. Çfarë shqetësonte Tanën? Tana lodhej gjithë ditën sepse të gjitha punët I binin asaj, pra punë brenda shtëpisë, por punë edhe në ara dhe në vreshta. Si u përgjigjet Vangjeli kërkesave të saj? Tana ka një kërkesë, do që të martojë djalin në moshë shumë të re, të marrë një nuse që të vazhdojë ta ndihmojë atë me punët e shtëpisë, por pse jo edhe në vreshta dhe në ara. Çfarë mendon Tana për ndihmën e të shoqit, ë? E ndihmon I shoqi Tanën për të bërë punë? Jo as pak. Vangjeli shfaqet si një personazh dembel, por duke përgjigjësuar dhe duke përfaqësuar figurën e burrit në atë kohë. Kush e ndihmonte Tanën më parë? Siç e tham, kishte qenë vjera e saj që ndihmonte dhe nusja që kishte bërë punët, por tani do të vazhdojë të trashëgohet. Çfarë? E gjitha kjo histori, do të vijë një nuse e cila më së shumti do të merret për punë, të ndihmoj. Çfarë I propozon ajo Vangjelit? Pra martesën e gjinos. Dhe si përgjigjet Vangjeli? Në fakt, në fillim, Vangjeli nuk dëshironte. Por më pas, ai, si që keni parë edhe filmin prav nga e kaluara që bazohet në këtë komedi, pranon të martoj Gjinon, veç se 14 vjeç, me një grua më të madhe në moshë, të cilën ata vetja thonë që të kemi marrë për punë. Pra, vetë Gjinoja e thot këtë batut në film. Qëllimi kryesor I autorit është të godas martesat e të rinjve në moshë të papërshtatshme në atë kohë, por edhe të pasqyrojë mendësinë e asaj kohe. A ka një konflikt midis personazheve? Dhe çfarë zbulon grindja e tyre, ë? Sigurisht ato grinden mes tyre, pra Vangjeli dhe Tana, sepse nuk bien dakord në mendime. Gjejmë në tekst pjesët që shprehin këmbgulin e Tanës dhe indiferentizmin e Vangjelës. Kur Tana dëshiron ta martojë me çdo kusht Gjinon, pra ajo këmbgul, duke thënë që nuk I përballon dot punët dhe është e lodhur dhe e sëmur. Por Vangjeli është indiferent, nuk ja vë veshin fjalëve të saj, I thot bjerë e fli, sepse nuk dëshiron ta dëgjoj. Ne pam aty që kishim shumë fjalë dialektore, të cilat ju në shtëpit tuaja mund t'i shkruani në fletore dhe në gjuhën standarde të jepni variantin e saktë. Për shembull, bënë në bëhen. Darkën në darkën, për mi, për mbi. Sigurisht do të punoni edhe me personazhet, duke vlerësuar ndjenjat e tyre, cilën nga personazhet ka humor, keqardje, zemërim apo simpati. Për cilën nga personazhet ndjeni ju keqardje? Sigurisht që fillimisht ndjen keqardje për Tanën e cila lodhet kaq shumë. Por ndjem keqardhje edhe për Gjinon, I cili martohet kaq herët. Detyrë shtëpie, interpretoni në role fragmentin, bëni një skenë, kujdesuni gjithashtu për kostumet, intonacionin, gjestjet e lëvizjet gjatë aktrimit tuaj. Ju siguroj që do të kënaqeni pa fund, sepse është një komedi e mrekullueshme. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj. Miro pafshem.